Shpërthimi i godinës 4 katëshe një natë më parë pra ndikalimit të flakës në Durrës nuk ka ende një autor. Pas konstatimit se shpërthimi ka ardhë si pasojë një sasi eksplozivi në ndërtesën e papërfunduar, efektivët e policisë kanë marrë në pyetje disa banorë të zonës dhe fëmijë të familjes. Zbardhja e ngjarjes bëhet me vështirë dhe pas dëshmisë së dhënë nga pronari i saj Fatrineza, se familja e tij nuk ka asnjë konflikt për pronën apo probleme të tjera që mund të kenë nxitur vënien e lëndës shpërthyese. Madje i ka pohuar se autorët mund të kenë gatruar shënjestër. Nga shpërthimi, banesa ka pësuar dëme të konsiderueshme si plasaritje të mureve dhe thyrin e xhamave dhe vetratave që ishin ndërtuar në pjesën veriore të saj. Ndërtesa me sipërfaqe 400 metër katror ka kushtuar më shumë se 25 milion lekë reja dhe ishte ndërtuar nga 5 vëllezrit Neza, 4 prej të cilëve emigrant në Angli.